Jo nuk kam pas kontakt, po që thanë edhe në studio edhe krejt shedina që jam për full emrat se kush ka mu kon pjesë në Big Brother, o menoj që se cili e ka bua të ullumtimin e vetë, edhe kanë mujt me dit bile, sidomos që t'intervistën që u kon mjaftu shumë virale, edhe menoj që e ka njoft. Mendoj që e ka njoft, pra nuk i beson Benitez se nuk e ka dit historinë e Elionës? Jo, as pak. Pse mendon që zodhi Benita ta bëj këtë loj kundër Elionës? Pikërisht me këtë pikë kaq ndjeshme të saj. Se unë kuptoj, nëse ajo dën me gjetë pikën e dopt një kundërshtari që e ka, se janë me një loj në fundit, po nuk e kisha menu kërë që një njëri e marrë qëtë pikë edhe munohet me Unë po mënoj që kur jep intervista dush më gjupi gjumet e para, e dyta total nonsens, far nonsens, intervista ka qenë super virale, cila intervista ka qenë super virale bre. Edhe cilla 21 vjeçare hini nga lajmet pash zotën. Unë kur e kom bo videos më ka shku 20.000 se zdojnë njerëz më ngu video të zdojnë me këshur naj cullak, dojnë naj budallak, naj të reme, naj bolizume, naj që si sharje, fyri, që shtu jenë mësu shqiptar, nuk dojnë me këshur video tjera, absolut, heq asë një 21 vjeçare, dhe mos harroj se një i ka shqitash në 2025, po ja heqim 4, i ka pas 18 vjetë Benita, kur ka kështu që adin nonsens total e para. E dyta, nuk shoh heq që Benita ka këshur mi gjithë pik dopt kësaj Elionës, po unë e vazhdoj me besu thot se është njëjtë, si që kështonë edhe Andrea pajtona 100% me ta, që Benita është karapre e Albes dhe është bo lodër e Albes, madje edhe Leonora ja ka përmen, që i tha, mund është me konë shoqe me to dhe me ndroj shoqe të sana, po qamat po tash, ju s'keni s'ka qka me bo mu aty, s'ka që shumë përfull mu Eliona, hajtë ti majve një 4-5 emisione për qëtim.